ka pranuar fajsin për një akuz për fshehjet fakteve materiale, pra ishte për punën e të hollave që ka marrë, nuk i ka deklaruar dhe nuk ka deklaruar kontaktet që ka pasur dhe takimet me personat huaj, sidomos gjatë udhëtimeve që ka bërë, që po ashtu nuk kanë qenë të deklaruara. Fakti që është arritur në një marrëveshje të tillë, pra kjo është pak a shumë ajo që unë kam thënë prej fillimit, që këto lloj lëndësh nuk dalin në gjykime, arrijen marrëveshje, dhe doli pikërisht ajo që thash prej fillimit, që do arrijet një marrëveshje. Dhe në momentin kur arrijen marrëveshje, prokuroria me të akuzuarin, në këtë rast me avokatin mbrojtës përfaqësues të akuzuarit, del se ata kanë rënë dakord edhe për dënimin që do të marrë, sepse kështu funksionon. Do të thënë, pranohet fajësia për çfarëdo që mund të vërtetohet nga ana e prokurorisë, arrihet një marrëveshje dhe pjesë e marrëveshjes së arritur është edhe lartësia e dënimit që do të merret. Edhe mos apelimi, dënimi do të jepet në shkurt. Edhe mos apelimi, nuk ka apel. Kur bëhet marrëveshje, kur bëhet marrëveshje midis prokurorisë dhe të akuzuarit, automatikisht i gjetë dorë nga apeli, se ka arritur marrëveshje. Nuk ka diçka aty për të apeluar, dhe dënimi do t'jepet në shkurt të viditarshëm, pra pas 5 muajve. Por, ta thash, pra, ky është ajo parashikimi që bëri paratë që kishte marrë. Jo, ndjesë në privatisht. Kishte marrë, ka thënë që ishte pjesë e huas që donte të fillonte, për cilën, domethënë, të cilën e mori sepse ishte pjesë e aktivitete për të filluar biznesin e tij privat. E kuptoj, Shtuni, duke nisur nga precedentet në SBA, prokuroria mund të hetojë më tej? Jo për këtë çështje, për personat e tjerë për Shqipëri, si funksionon? Nëse pranohet fajësia nga një X person, të tjerët mund vijojnë të hetohen? Tani këto janë dy pyetje të ndryshme. Okej. Okay. Nëse arrihet një marrëveshje dhe gjykohet personi për një krim, atëherë nuk mund gjykohet prapë për të njëjtin krim. Jo ky person, më flasim për personat e tjerë përfshirë në këtë krim. Po, shiko, nëse ka personat e tjerë që janë të përfshirë, ai nuk përjashtohet që mund të vazhdojnë hetime, mund të kryen hetime, mund të hapen hetime të reja nga ato që mund të kenë dalë. Asgjë nuk ndalon. Domethënë, të kemi të qartë një gjë, ky pranoi fajsin për një akuzë. Dhe do dënohet për atë që ka pranuar fajsin. Nëse prokuroria do kishte prova të mëtejshme, për më shumë se një akuzë, se ky kishte 9 akuza në akt akuzën fillestare. Nëse do të kishin prova të tjera, atëherë nuk mund të arrijë një marrëveshje, nëse prokuroria do thoshte po prit se neve kemi akoma prova të tjera ndaj teje dhe ti do t'i pranosh dhe këto, përndryshe po si pranova dhe do shkojmë gjykim. Pra duket se prokuroria ka pasur mjaftueshëm prova për këtë akuzë, për akuzën që është pranuar edhe nga i dënuari, jo i dënuari, se s'është dënuar akoma, po i akuzuari, dhe të tjera tani mbeten. Nuk dihet se, sa duket, nuk kanë pasur provat mjaftueshme për të vërtetuar akuzat. Që këtu ka mbetur kjo tani, për të tjera do të shojmë. Pa dushim, Shtuni, shumë faleminderit për këtë koment, e vlerësoj dhe masë, sepse në fakt, kur kemi kontaktuar bashkë, kemi dakordsuar për të folur për Këshillin e Sigurimit dhe rolin e Shqipërisë, por padyshim është një ngjarje që prek shumë politikën shqiptare dhe vlerësoj dhe komentet. Por rikthehemi tek ajo çfarë ndodhi. Shtuni, si e pe Shqipërinë kryeministri i Shqipërisë atë rast, sepse ishte ai që drejtoi mbledhjen në mbledhjen e Këshillit të Sigurimit, debatet që pati me përfaqësuesit rus, si do duk drejtimi asaj mbledhje nga Shqipëria? Një koment dhe një vlerësim totalisht personal. Personal, në aspektin profesional, unë mund t'ju them një gjë, edhe si person që kam punuar dhe punoj me organizata multilaterale, kam punuar për OKB-n 10 vjet, mund t'ju them, unë ndjeva krenar nga reagimi e Shqipërisë dhe me thënë drejtën, e kam ndjekur gjatë 20 muajve të kaluar sa kohë ka pasur Shqipëria dhe vazhdon ta ketë, do ta ketë deri në fund të dhjetorit, se në janar ndryshojnë pastaj, po 2 vjet mandatin e antarit të përkohshëm të Këshillit të Sigurimit. Mendoj që Shqipëria ka bërë një punë jashtëzakonisht mirë.